Partia Demokratike nis aksionin kundër ligjit të importit të mbetjeve. Zotohemi të bëjmë gjithçka për të dëgjuar zërin e qytetarëve. Ky është angazhimi im, ky është angazhimi ynë dhe ky është fillimi i ri që besoj presin dhe duan të shohin edhe shqiptarët tek Partia Demokratike, tek opozita. Edhe pse demokratët të zyrtarisht nuk i kanë votat për të miratuar një nismë për referendum, paralajmërojnë mbledhjen e firmave të deputetëve për të vënë kuvendin përballë kërkesës për ta çuar çështjen tek vota popullore. Do të hedhim hapat ton, duke kërkuar pikë spari presidentit Republikës mos ratifikimin e këtij projekt ligji dhe kthimin e tij në kuvend. Ne po studiojmë edhe ushtrimin e drejtës tonë, drejtës parlamentare për të kërkuar kuvendit të miratojë një referendum për ndalimin e importit të plerave. Kërkesë që kërkon nismën e 28 deputetëve dhe pastaj miratimin e kuvendit. Basha thot se me miratimin e këtij ligji edhe qeveria Berisha gaboi, edhe pse ja llogarit si pozitiv vullnetin e mirë. Dua të ndaj me ju dhe me qytetarët shqiptar një reflektim personal si kryetari i opozitës. Në kushtet dhe në dijenin e plot rrethanave kombëtare, rajonale dhe ndërkombëtare, gjykoj se vendimi për apo ligji që ne propozuam për importin e plerave ka qenë një vendim i gabuar. Jo vullneti. Mendoj se vullneti ka qenë një vullneti drejt për të disiplinuar dhe kontrolluar mbetjet e rrezikshme nga njëra anë dhe për të dhënë frymarrje industrisë së riciklimit nga ana tjetër. Por dhe në ato kushte, mendoj se mafia ndërkombëtare, levat e mafias ndërkombëtare do ta kishin bërë zbatimin e këtij ligji jashtëzakonisht problematik. Dy fjali ka edhe për kompanitë ricikluese. Duhet të them që nuk kemi gjë me ricikluesit shqiptar. E dim që ricikluesve shqiptar ju ra në qafë padrejtësisht. Ju quan në zgript falimentimi, disa prej tyre falimentuan, por duhet ju them që ligji sot nuk po vjen për ju. Nuk vjen as për të ringjallur industrinë e falimentuar të riciklimit, as për të krijuar vende pune. Vjen për interesat mafioze të Edi Ramës, Damian Gjiknurit, Arben Ametajt dhe mafjes ndërkombëtare të plerave. Për të dëshmuar publikisht se dyshimet e tij nuk janë të pabaza, i referohet dhe një publikimi të Open Data Albania. Open Data Albania sapo ka publikuar një tender, një koncesion në Fier për djegjen e mbeturinave, i cili është hapur zyrtarisht në faqen e prokurimit publik, akoma pa u futur në fuqi ligji. Është maja e icebergut të një korrupsioni kriminal dhe mafios, që është arsyeja vetme sepse Edi Rama 3 vite më parë bëri të anullohej referendumi, duke anulluar ligjin për mbetjet, dhe sot është avokati numër 1 i ligjit për mbetjet, të cilin e kaloi në mënyrë të pabesë në parlament të jetën e kaluar. Basha tha se në çdo rast forca e tij politike do të mbështesë qytetarët që nga nisma për referendum deri tek protestat.